Kryedemokrati Lulzim Basha përmes një videokonference me Komisionerin për Zgjerimin e Bashkimit Evropian, Oliver Verheij, ka folur për 15 kushtet e negociatave, si dhe për ndihmën për të përballuar situatën e koronavirusit. Në këtë bisedë, Basha i ka dhënë garancinë zyrtarit të Brukselit se opozita do të jap kontributin e saj për përmbushjen e këtyre pikave, kushtet vendosura për negociatat. Do të bëjmë gjithçka që është në dorën tonë për të kontribuar për plotësimin e këtyre kushteve. Plotësimi 15 kushteve dhe zbatimi i reformave të nevojshme për këtë, do të sjellin jo vetëm hapjen e negociatave, por edhe forcimin e shtetit të së drejtës dhe rritjen e mirëqenjes ekonomike për çdo familje shqiptare. Ndër të tjera, Basha i ka kërkuar ndihmë BE-s për shkak të rënjes ekonomike të vendit, situatë rënduar edhe nga koronavirusi. Komisionerin dhe Bashkimin Evropian i falenderova edhe për ndihmën që i akorduan Shqipërisë për të përballuar pasojat e koronavirusit, dhe i kërkova të shohin çdo mundësi për ta shtuar këtë ndihmë. Shqipëria është një vend me nivel të lartë varfërie dhe ka të domosdoshme mbështetjen për familjet në nevojë, për shtresat në nevojë, për biznesin dhe për ekonominë. Ndërkohë që vetë komisioneri Verheij në një mesazh në Twitter tha se opozita jashtë parlamentare është e gatshme për të dhënë kontributin e saj për plotësimin e reformave si kusht për hapjen e negociatave.